Kreu i grupit parlamentar demokrat Edmond Spaho nga foltorja e Selis Blu ka argumentuar ato që sipas forcës politike ku bën pjesë janë shkak i rritjes ekonomike jo për xhepat e shqiptarëve, por për ato të ekzekutivit dhe klientëve të tij. Statistikat e Edi Ramës se rritja ekonomike është 4.45%, janë përpjekje për të mashtruar shqiptarët. Numrat janë të pagabushëm. 66.4% të rritjes ekonomike e zë energjia elektrike. Thënë ndryshe, rritja ekonomike prej 4.45% ka ardhur për shkak të rreshjeve të shiut dhe shitjes energjisë elektrike. E zhvishur nga zëri energjisë elektrike, rritja ekonomike, ajo që ndikon në përditshmërinë e qytetarëve, kap vetëm shifrën 2.5%, thekson Spaho. Duke listuar edhe arsyet të identifikuara dhe në raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit. Ekonomia mund të njohë rritje reale vetëm kur në Shqipëri të vinë investime serioze të huaja, kur kryeministri të mos i shantazhojë investitorët e huaj që të punojnë me oligarkët e tij, kur kryeministri të mos e japë Shqipërinë me koncesion të klientët e tij, dhe kur kryeministri të mos e shëndrojë Shqipërinë në kampionet e Europës për korrupsion ku 1 nga 3 tendera jepen pagarë. Zgjidhja ofrohet nga vizioni i demokratëve, thekson Spaho, që kthen taksat e ulta, lufton korrupsionin dhe jep fund klientelizmit dhe abuzimit me fondet publike.